Mirë mbrëma të dashur miq, ku do që jeni duke na ndjekur. Po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë për të ndarë materialet për ata artistë të cilët ju i adhuroni. E mbrëmjen e sonë po e nisim me përfaqësuesit të Shqipërisë në kontekstin Eurosong. Përkundër kritikave të shumta që mori këngëtare Eneda Tarifa, ajo në mbrëmjen e gjysmës finales shkëlqeu në të gjitha aspektet, edhe pse nuk arriti të kualifikohet për në finale. Mirë po materialin të cilin do të ndjekim në vazhdim ju sjell përfaqësuesit të Shqipërisë ndër vite. Po që kemi këngëtare të mira, i ndjekim bashkë në vazhdim dhe i rikujtojmë ato. Në dhjetor shënoi 54 vjetorin e themelimit një ndër skenat më të vjetra të muzikës shqiptare. Festivali i këngës në radio-televizionin shqiptar ishte mënyra e duhur e promovimit të zërave më të mirë shqiptar. Ky event me kalimin e viteve filloi të humbas shkëlqimin që kishte dikur, por në vitin 2003 fitoi të drejtën e reprezentimit të Shqipërisë në kompeticionin më të madh të muzikës në Evropë, Eurovision. Në dhjetor të atij viti, Aniza Shahini u zgjodh këngëtarja e parë që do të kishte këtë peshë mbi supe. Ustimi filloi nga Turqia, ku atje Shqipëria u prezantua me këngën The Image of You, një prezantim skenik ku mbizotronin ngjyrat e kombëtarës. Interesi i një shteti të ri në gar ishte i madh dhe pozicionimi si fillestar që mori ishte goxha i mirë, duke u rankuar si shtata në Eurovision. Albania, 4 points. Një vit më vonë, shteti shqiptar zgjodhi të përfaqësohej me një këngë që përbënte elemente të muzikës tradicionale. Tomorrow I Go e kënduar nga Ledina Qelo, pati impakt të publikut shqiptar, por jo edhe atij europian. Pozita një vit më vonë ishte më poshtë në 2004, Ledina u klasifikua e 16-a. Albania, 1 point. Por biletën e finales, Shqipëria nuk e priu në dy edicionet pasardëse. Dështim në kualifikim në 2006, kishte kënga Zjarre Ftohtë nga Luiz Eili, e të njëjtin fat në 2007 të shijoi edhe Fredrik Ndoqi me projektin Hear My Plea. Në vitin 2008, skena e Eurovision u zhvendos në Beograd, e atë kohë pesha e përfaqësimit të Shqipërisë i u besua një këngëtare e të re. Olta Boka me zemrën Lampeng, të kënduar në gjuhën Shqipe, fitoj një vend në finale e që u listua si 17 me 55 pik. Pasardëse e Oltës, ishte sërish një këngëtare e re, Casey Tolla irdhe me ritme më europiane, Carry Me In Your Dreams. Në 2009, historia sërish u përsërit duke u klasifikuar të 17-it. 2010-a u rezervua për një ndër zërat më të fuqishëm shqiptar dhe një këngëtare tashmë e dëshmuar në skenat e festivaleve tona. Juliana Pasha me një krim të Ardi Gjebres arriti të kualifikohet në finale, It's All About You, unë gjithë një pozit më lartë duke shënuar Shqipërinë në vendin e 16. Ndërka që Aurela Gaqe si triumfuese e festivalit të këngës nuk arriti të kaloj gjysmë finalen, Feel the Passion nuk arriti të depërtoj tek dëgjuesi europian, edhe pse për herë të parë Shqipëria përdori efekte skenike. Por Aurela, theu dhe një regull të kësaj gare, ajo në gjithë në skenë shtatëzën, gjë e cila nuk lejohet në këtë kompeticion. Gjithë kjo histori e Shqipërisë në Eurosong u përmbys në vitin 2012, kur si përfaqësuese këtë herë u zgjodh një këngëtare nga Kosova. Ronan Ishliu me Sos surprizoi publikun e gjithë kontinentit dhe ata e zgjodhën në pozitën e dytë në gjysmë finale, teksa në finale këngëtarja u radhët e pesta. Kjo është deri më tani klasifikimi më i lartë i Shqipërisë. Shumë komente i u adresuan artistës, por vlerësimi më i madh i u bë kur Ronan Ishliu u bë pjesë e librit të rekordeve të Eurovision për cilësitë vokale. Kjo arritje nuk i ndihmoi artistëve të viteve pasardëse.
Identitet nga Adrian Lulgjuraj dhe Bledar Sejku nuk shkuan as në finale, e po ashtu njësoj ndodhi edhe me One Night Sanger të herë si matë muja. Në vitin 2015, si reprezentuese e Shqipëris, u zgjodh Elhaj Dadani. Djell humbi shpresën e shqiptarëve sërish, por gjithçka ndryshoi kur për disa probleme ndryshoi ky projekt muzikor. Elhajda vendosi për në Eurovision të punojë me producentë nga Kosova, të cilët krijuan I'm Alive. Me këtë këngë u ngjallën shpresat dhe madje në rrjetet sociale kryeson të Shqipëria, por njëjtë nuk ndodhi edhe në skenë, pavarësisht pritshmërive që u krijuan në publik nga mediat online. Elhajda kaloi në finale, por për të u rezervua vendi i 17. Për te i kësaj, veshja e Danit e krijuar nga Valdrin Sahiti me të cilin parakaloi në tapetin e kushtë të ceremonisë hapse, u zgjodh më e mira. Ndërka që nga euforia një viti më parë gjithçka u zbe për porallën e Enida Tarifës, shumë komente jo mbështetëse për artistën u dhanë nga shqiptarët duke e klasifikuar si një dështim të radhës në këtë garë. Jo vetëm kënga, por edhe veshja e saj ka marrë nota negative. Por Eneda e dëshmoj të kundër të nëmbrëmje në të enjëtës, ku këngtarja Tarifa e veshur me fustan gjyrari dhe me vokal të art, interpretoj në mënyrën më të mirë të mundshme, këngën me të cilin në prezentua në verzionin anglisht Fairy Tale. Edhe pse nuk arriti të siguroj votat e mjaftueshme për të paraqitur edhe në finalen e madhe të Stockholmit, Eneda me shumë dinjitet përfaqësoj Shqipëri në këto kompeticion. Shtetet e cilat u kualifikuan në finale janë Letonia, Gjeorgjia, Bulgaria, Australia, Ukraina, Serbia, Polonia, Izraeli, Lituania, Belgjika, Azerbajxhani, Rusia, Holanda, Hungaria, Kroacia, Austria, Armenia, Çekia dhe Çipro. Rezultati i këtij viti do të zbulohet sonte në finalen e Eurovision Song Contest, që fillon nga ora 21.